premte sot, fundjava para, që do të thot edhe shumë filma për të parë. Kësa po ka nisur Ed the Movies me mua Artën dhe me Edin këtu në Top Albania Radio, sigurisht do flasim vetëm për filmat, e ndërsa ju duhet të siguroheni që t'jeni gati për t'i parë ato. Ju përshëndesim të gjithve kudo ku jeni duke na dëgjuar tani, në shtëpi, në makinë, në punë, kudo tjetër. Shpresoj që kjo të ketë qenë një javë produktive për ju edhe ta nisni mbar fundjavën pse jo, duke filluar që nga ky moment me Ed the Movies. Ty Arta, si të shkoi kjo javë? Mirë, Edi, mirë, plot punë shqyrë që kemi, po edhe shqyrë që kemi këtë fundjavë, nëse e dëgjojmë së bashku në Ed the Movies, edhe sot studion po e shijoj shumë atmosferë, zbukurime, shumë grot. Të thash që kisha një surprizë për ty, e voilà. Ah, e gjitha vetëm për mua, domethënë. Ka disa ditë që kemi rregulluar për festat e fundvitit dhe për festat e nëntorit, dhe kjo ishte vetëm për ty, askush nuk është futur në studio. Ja, një flamur për mua, është flamuri? Po rregulloi dhe po ngre flamurin për ty sot. Kështu që mirë se na erdhe në studio, se unë e kam shijuar pak më parë. Po bën si shtëpis tani. Po të bëj si shtëpis edhe po të pres. Gjithsesi, edhe unë fakt kam filluar ta ndjej këtë atmosferën e festave, jo vetëm këtu në studio, por edhe jashtë. Aq më tepër që sot data shënon 27 nëntor, kështu që përpara festave të fundvitit kemi edhe festat e nëntorit. Dhe ne ju kemi premtuar që Ed the Movies do t'ju sjell në Radio Kinema në 360 gradë. Dhe kemi me të vërtetë në fakt tamam në 360 gradë, sepse flasim jo vetëm për kinematografinë botërore, por edhe për atë shqiptare, që për hir të vërtetës në fakt kemi një pasuri kombëtare me filma të pavdekshëm, të cilët në fakt na kanë mbetur në mendje me shumë batuta dhe me shumë thënie. Gërmotare, gërmose aty do gjesh qenin e ngordhur. Është kështu apo nuk është kështu? Këto batuta i kemi mësuar të gjithë përmendësh në fakt të shumë filmave që sa herë i shohim këto filma, themi që nuk rikthehen më në kinematografinë shqiptare, po shpresojmë që kemi edhe i shikojmë, i shijojmë ndër vite. Në fakt Ed the Movies do të sjellë kështu edhe atmosferën kombëtare, duke folur edhe për një film shqiptar. Por përpara se të shkojmë aty, unë nuk dua t'ju mbaj më në suspans dhe dua të zbuloj sugjerimet tona të kësaj fundjave për në Cineplex. Janë Wasp Network dhe 10 Days Without Mom ose 10 ditë pa mamin. Të shohim ç'do bëjnë. Kështu që ky i fundit do të jetë shumë interesant, sidomos për atmosferën e festave, por edhe Wasp Network, që do të flasim pas pak, ka gjithashtu le të themi një plot apo një sinops mjaft interesant. Wasp Network është një film i zhanrit thriller drama i vitit 2019. Ky në fakt është një film bazuar në një histori të vërtetë, kështu që pasi të shikoni filmin, bëhuni gati për një research se çfarë ka ndodhur në të vërtetë, ashtu siç ndodh gjithmonë me filmat based on true story apo bazuar në një histori të vërtetë. Paktën unë, pasi shoh filmin bazuar në një histori të vërtetë, rri me orë të tëra duke parë se çfarë ka ndodhur, si ka qenë historia etj. Besoj që kjo u ndodh gjithve apo jo Arta? E vërtetë, ti në fakt e mbaroi ke filmin të paktën dhe pastaj fillon kërkon, ndërsa unë e lë në mes filmin dhe filloi lexoj. Jo, unë domethënë kur shikoj filma based on true story, llogaritë që më duhen 5 orë deri në 6 orë. Harroje. Një shkollë më vete, një shkollë më vete e gjitha kjo. Mirë, filmi francez vjen në regjinë Oliver Assayas, i cili është frymzuar edhe nga libri The Last Soldier of Cold War, apo Ushtarët e fundit të luftës së ftohtë. E ngjarje tregojnë 5 kubanes, të cilët burgosen në territorin amerikan gjatë viteve 90 me akuzën e spionazhit dhe vrasjes. Në film flitet më shumë spanjisht dhe pak anglisht. Ja ku e keni edhe trailerin. Të çfarë do të thot Wasp Network? Wasp Network, e kisha dëgjuar më përpara se unë e pëlqej shumë historinë, sidomos konfliktet në përbot të luftrave, jam i fiksuar edhe kam lexuar goxha. Në vitet 90, grupet antiregjimit të Fidel Castros në Kubë, në Miami të Shteteve të Bashkuara, ishin mjaft popullor dhe militonin në shumë mënyra kundër regjimit të Castros, duke kryer edhe sulme me armë dhe eksploziv. Nisur nga kjo, Kuba dërgoi agent për t'u infiltruar në këto grupe dhe këta agent ishin pjesë e asaj që njihej si Laredo Vispa apo Wasp Network. Pra nga këtu filmi është frymzuar për të marrë edhe titullin që ka. Filmi është pro Kubës dhe herojt mbështesin regjimin e Fidel Castros, kështu që për ata që nuk dinë shumë mbi marrëdhëniet SBA Kubë në vitet 90, ishte një marrëdhënie krize që provokoi edhe një luftë të tretë botërore gati, por që fatmirësisht nuk ndodhi. Mund të mësojnë shumë gjëra duke i parë nga këndvështrimi kubanez, se zakonisht jemi mësuar të shikojmë nga këndvështrimi amerikan gjithmonë. Është vërtet, në fakt, gjithmonë në fakt titujt e filmave janë ato që tërheqin edhe që të bëjnë për vetë apo të bëjnë të kuptosh pak a shumë për çfarë bëhet fjalë, kështu që ai disa po na e ka zbuluar edhe kuptimin e Wasp Network, por gjithashtu dhe aktorët janë ata që tërheqin shumë në një film,
Si për shumë në West Network dhe gjeni Penelope Cruz, Edgar Ramirez apo Wagner Moura. Marite Wagner Moura është aktorimi preferuar, edhe ju besoj e njihni, por nëse nuk e njihni nga emri, të gjithë ju që keni parë Narcos është Pablo Escobar ose Pablito, Pablito, como estás, muchacho? Muy bien, muy bien. Dhe është një ndër rolet e tij më të mira. Ka luajtur edhe disa filma të tjerë hollywoodian, produksione të shtrenjta le të themi, por që aty e kishte kulmin, e ka qenë atë rol përfundimisht. E meqense edhe folëm pak spanjisht, në fakt filmi edhe vetë është gjyruar në Gran Canaria në Spanjë, por gjithashtu edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E për sa i takon kritikës, mirë, nuk është dash keq. Në fakt IMDb e ka vlerësuar me 5.6, ndërkohë që Rotten Tomatoes i ka dhënë 40%. Kritika e ka vlerësuar si një film pak a shumë të zakonshëm spionazhi, por me një kast aktorësh mjaft të gjetur që e balancon situatën. Disa kritikë janë shprehur se filmi është paksa i vështirë për të kuptuar. Megjithatë, kush i ka qejf filmat me spionazh është zgjedhje e durë, sepse brenda keni shumë element, shumë komponent që filmin e bëjnë mjaft interesant. Besoj se zbuluam mjaft për u. Që jemi këtu e di, që do bëjë ti 10 ditë pa mamar në shpi? Po, nuk po, e di, më shkon mendja direkt të bëjnë ndonjë gjë, të hapi frigoriferin, të gatuash, të marrë çdo gjë që ndodhet aty, të bëj rëmuj, në kuptimin jo të bëj rëmuj me qëllim, por që të bëj gjëra që më pas nuk do t'i rregulloj më, domethënë që le të themi është një rëmuj që do të krijohej me kalimin e ditëve. Kështu që bashorti i arshme nuk duhet të dy besoj ty ata 12 fëmijët tuaj që do bëni. 12, se kaq kam thënë unë. Të lutem mos mi besoj, them gruas time. Çfarë? Nuk kam grua që ta dini ju dhe as nuk po mendoj për të pasur, por e çova veten në një të ardhme. Të sqarojemi, po, në fakt, sepse flasim tani për filmin 10 Days Without Mom apo 10 ditë pa mamin në shtëpi, apo titulli original i cili është 10 jours sans maman. 10 jours sans maman. Ha, me këto filma francez që kemi folur këto ditë në Add the Movies, jemi bërë frankofon edhe ne. Filmi flet për Antoine, i cili është një drejtori i një kompanie të madhe dhe kur gruaja e tij vendos të shkojë me pushime, i lë atij përgjegjësinë për 4 fëmijët e tyre. Në fillim në fakt Antoine i duket gjë shumë e thjeshtë, nuk është normal sepse 4 fëmijë nuk është se janë shumë, ndoshta mund t'ia dilte mban, por sapo mamaja ikë nga shtëpia, gjërat fillojnë të dalin jashtë kontrollit. Po pritet, pritet aq më tepër që njëri prej fëmijëve është shumë i vogël, është vetëm 6 deri në 8 muaj duhet. Antoine mban ende opa, mban në krah. Që mbante në krah në fakt edhe ai ishte më problematiku, sepse her pas here duhet i ndronte pampersin e tjerë tjerë. Një ndër gjërat më të vështira. I ala gruaja shënim të gjitha, ditën e hënë të bësh këtë gjë, ditën e martë të bësh këtë gjë. Aroma nuk mund të lihet shënim. Regjia vjen nga Ludovic Bernard, ndërsa aktorët përfshin Alice David, Frank Dubok apo Alex Mikaelic, e shumë e shumë të tjerë. Janë përgjithsisht aktorë francez, por të njohur. Sa i përket kritikës, IMDb e ka vlerësuar me 5.2 nga 10. Megjithatë, më kujtua tani një film i ngjashëm shumë me 10 Days Without Mom apo 10 ditë pa mamin në shtëpi, Telashe me dyzin. Kur një baba arri në shtëpi vetëm me 12 fëmijët e tij, ndërkohë që ishte edhe trajneri një skuadre futbolli, që unë nuk do jem, besoj. Ashtu, ja, dhe një trajner dhe një baba, urime e di, urime, urime. Kështu që duhet ta keni parë Telashe në shtëpi 1 dhe 2 sepse ka dy seri, dhe nëse nuk doni ta rishikoni prapa atë, mund të shikoni pikërisht 10 ditë pa mamin në shtëpi sepse do t'ju shkaktoj shumë të qeshura. Aq më tepër në këtë atmosferë festash janë një super zgjidhje për familjen. Përveç surprizës që të bëra me zbukurimin e studios për festat e fundvitit, sot kemi dekoruar gjithashtu studion për festat e nëntorit. Kemi flamujt e vegjël në duar që ju nuk i shikoni, ju që po na dëgjoni nga radio, por do të na shikoni kur ta keni parë programin në YouTube, sepse e kemi edhe aty. Ai është flamuri i më i bukur në botë, Alban. Kjo është shprehje që na ka shoqëruar shumë e shumë kohë. Mirë, ndalemi tani tek filmi për të cilin kemi vendosur të flasim sot, sepse ju tham që në nisje të programit që do të flasim për një film shqiptar, dhe nuk është thjesht një film, është më shumë se aq. Është një simbol në fakt edhe çdo 28 nëntor çdo shqiptar duhet ta shohë dhe ta rishohë për të ndjerë akoma edhe më shumë krenari. Për kë është fjala? Nëntori i dytë, është filmi që tregon udhëtimin e Ismail Qemali
malje drejt Vlorës për të ngritur aty flamurin e shqiptarëve. Vazhdon të jetë edhe sot një ndër filmat më historik të kinematografisë shqiptare dhe më të realizuarit, ndër më të realizuarit do të thosha. Filmi u realizua në vitin 1982 nga regjisori Viktor Gjika, një regjisor i jashtëzakonshëm dhe nën skenarin e Dimitër Shuteriqit dhe Kiço Blushit. Ndërkohë me muzikë nga Kujtim Laro, kolona zanore e filmit vazhdon të shoqërojë çdo përvjetor të pavarësisë së vendit tonë. Por ajo çfarë i ka dhënë sukses këtij filmi nuk ishte vetëm historia, gjithashtu edhe një kast e zgjedhur aktorësh me shumë kujdes nga regjisori Gjika. Ai zgjodhi për Ismail Qemali një karakter të fortë të teatrit të kinemas shqiptare, siç ishte Sander Prosi. Një popull që fle vdes. Këtë shprehje kur e dëgjoj me të vërtetë që më emocionon. Ka disa shprehje të tilla në këtë film, në fakt që të rrisin atë ndjenjën e atë dhetarisë, sidomos kur e dëgjon me zërin e Sander Prosit dhe ta shikosh edhe mimikën e tij të rënqet mishin me të vërtetë. Shumë e vërtetë. Ndërkohë, Sander Prosi në atë rol sapo kishte kaluar të 60-tat dhe prandaj ngjan aq shumë. Do të thënë ne nuk e dim si ishte Ismail Qemali i vërtet, por e kemi të ngujuar Sander Prosin si Ismail Qemali i vërtet. Ndërkohë, vetëm 3 vjet më vonë pas realizimit të filmit, ai do të ndahej nga jeta në mënyrë tragjike. Sander Prosi për këtë rol u nderua me medaljonin për interpretimin e rolit të Ismail Qemalit, pra, në festivalin e 5 të filmit artistik shqiptar në vitin 1983. Po ashtu u nderua edhe me çmimin e Republikës së klasit të parë në 1984. Ja një tjetër moment brillant nga filmi. Shqiptarët se kanë zakon të shesin shqiptarët. Vetë shqiptarit bre burr. Edhe kjo është një nga ato shprehjet e bukura që kanë kaluar plot 108 vite. 108 vite, 28 nëntore. Po, do të shënoj 108 vjetorin e pavarësisë, edhe pikërisht arta edhe pas kaq shumë kohësh, në fakt ky film ka disa shprehje që edhe sot e kësaj dite si i shkojnë për shtat si kombe dhe problematikave mbasi që kemi etj. Do me thanë, kanë kaluar 108 vjet, por sa gjërat kemi për t'i rregulluar edhe duhet t'i rregullojmë. Do punojmë. Ndërkohë, Isa Boletini, një tjetër karakter jashtëzakonshëm i filmit, përfaqësuesi i Kosovës në festën e madhe të shqiptarëve, do t'interpretohej nga Reshat Arbana. Edhe ky një perl e kinematografisë shqiptare. Kthehemi tek kinematografia. Shumë premiera botërore janë shtyrë në vitin 2021 për shkak të pandemisë koronavirus që nuk na e la vendin në çdo aspekt të mundshëm, se mos po them ndonjë fjalë tjetër tani. Dhe ne kemi bërë një sondazh në rrjetin ton social Instagram dhe ju kemi pyetur cila nga premierat e shtyra për në vitin 2021 mezi po e prisni dhe kemi dhënë 4 alternativa. Ka shumë filma që pritet të dalin vitin e ardhshëm, por ne kemi zgjedhur 4 prej tyre. Vetëm 4 në fakt dhe ju keni votuar nëpërmjet Instagramit dhe në vendin e 4 ju keni renditur Black Widow, ka marrë plot 29 vota. Dhe ky është filmi në fakt që pritet të ketë premierën në 29 prill të vitit 2021. Ky ishte vendi i fundit. Ndërkohë në vendin e tretë kemi filmin A Quiet Place Part 2 me 33 vota, ndërsa premiera e këtij filmi pritet të dalë më 23 prill të vitit 2021. Është film interesant, unë e kam parë të parin në fakt, edhe ky i dyti dhe ju sugjeroj që ta shikoni me patjetër në kinema sepse aty do i ndjeni efektet, të gjitha të tensionin edhe pak frikën që të shkakton A Quiet Place Part 2. Në vendin e dytë, Top Gun Maverick ka marrë plot 40 vota, në një korrik të vitit 2021 pritet të dalë. Shumë i pritur edhe ky film dhe shpresojmë që të jetë po aq i bukur sa Top Gun i parë. Ndërkohë në vendin e parë, është No Time to Die. Agenti 007 nuk shkënjen kurr, duket se edhe fansat tan mezi po e presin. 75 vota ka marrë No Time to Die vota. Le të themi që 75 njerëz kanë votuar pëlqime dhe kjo simbolizon në një farë mënyrë me matësit tan të audiencës që ky film mezi po pritet nga publiku, sepse kam parë edhe komente të tjera në rrjetet sociale të faqeve të ndryshme që merren me publikimin e pjesësave të filmave apo gjëra të tjera, që ky film është i shumë pritur sepse 007 ka fansat klasik që duket se nuk zhgënjejnë asnjëherë dhe e presin me padurim edhe serinë e radhës. 2 prill 2021, siç e tham, do të jetë premiera e këtij filmi të shumë pritur. Duket që prilli 2021 do na sjell shumë prurje të reja kinematografike. Sidomos 2-3 javë do të jetë shumë e ngjeshme.
shumë përgatitu, batanien me vete se do flem në Cineplex. E ndërkohë për parë aprilit, një tjetër prurje re do t'i vinë në muajin mars, eksaktësisht në datë 5 mars të vitit 2021. Dëgjoj, në mars kam ditë lindjen, kote thash. E, pa frasë të kesh ditë lindjen. Ja, 20 ditë përpara, do vinë një dyshe ikonike që sa duhen aq edhe zihen me njëri tjetrin në këtë dyshe pop-up. Ja, fix, ja ku jam. A mund të marr rolin e Jerryt të lutem? A mund të marr rolin e Tomit? Mund ta marrësh. Për këtë nuk po zihemi atëre. Dihet në fakt që dyshja e Tom and Jerry do të vijë në ekranin e kinemas për gjithë ata që i adhurojnë dhe i duan shumë, ndërkohë që ngjarjet do vendosen në New York City, teksa Jerry shpërngulet në një hotel të qytetit pak para se një dasmë e madhe të zer vend në këtë lokacion. Ose vdes për filmat me dasma, un jap votën i parë për këtë film që Messi po e pres. Kemi edhe një film tjetër, sepse këtu kemi hyrë edhe tek të reja të kinematografisë për këtë javë. Mark Ruffalo dhe Catherine Keener janë bashkuar Ryan Reynolds në projektin e tij më të fundit. Në fakt vet filmi titullohet The Adam Project ose Projekti Adam. Ryan Reynolds është aktori kryesor dhe luan rolin e një burri i cili kthehet pas në kohë dhe bashkë me veten e tij 13 vjeç vjen në kërkim të babait të tyre. Domethënë është pak kthim në kohë si filmat mister thriller psikologjik, shumë interesant ky prodhim, megjithse duket se Ryan Reynolds nuk do të vijë më në rolin e një njeriu që bën vetëm për të qeshur, që është shumë karizmatik etj., po duket se në këtë film do të jetë pak më dramatik edhe pak më serioz. Mezi po e presim sepse unë e pëlqej shumë Ryan Reynolds, është një aktor i jashtëzakonshëm. Sidomos edhe në rolet e tij në filmat fantastikens, duket që i shkojnë shumë për shtat. E ndërsa un tani do ndroj pak atmosferën sepse do ju sjell prap një atmosferë krishtlindjesh dhe do flas për një film. Më duket se e di se për çfarë do flasësh. E sigurt është që beson që e gjen në Netflix apo jo, se Netflix tani është mbushur plot me filma. Sapo të hapësh ke sugjerime pafund për filma me krishtlindje. Krishtlindjesh. E në fakt ditën e kaluar Netflix na ka dhënë një film të mrekullueshëm lidhur me atmosferën e krishtlindjeve. Kam fjalën për The Christmas Chronicle me aktorin kryesor Kurt Russell. Për gjithë ata që e kanë parë dhe e kanë pëlqyer pjesën e parë, Santa Clausi më energjik i të gjitha kohërave, edhe ai që shkakton më shumë trazira gjithandej. E do vazhdoj të shkaktoj trazira edhe në pjesën e dytë. Në fakt ka dalë vetëm 2 ditë më parë, është publikuar, kështu që me vrapë edhe ta shikoni edhe këtë film. Në fakt për sa i takon një tjetër aktoreje, Goldie Hawn, e cila është edhe bashkëshortja e tij, nëse në pjesën e parë ka pasur një rol shumë të vogël, duket që tani zgjerohet në rolin e saj dhe do të luajë rolin e zonjës Klaus. Zonja Klaus, zonja e parë Klaus. Unë shpresoj shumë që këto krishtlindje të kemi një babagjysh në dritaren ton gjatë orëve të natës, si Kurt Russell, edhe të vitë na këndoj një serenadë aty apo një këngë, të cilën po ja lëm ta zgjedhë ai. Zakonisht thuhet që të bëjmë sy të katër, por tani do themi që të bëjnë dëgjues sy të veshët 4, 6 fare. E si të mos ata që kanë komentuar për gjetur, ose të paktën kanë tentuar që të gjenë kuicin që ne lançuam episodin e kaluar. Është momenti që të shpallim fituesin e kuicit. Unë them që ta rikujtojmë pak kuicin. Është zëri një aktori të famshëm që ne ju kërkuam ta identifikoni. Kështu që ta dëgjojmë edhe rikthehemi për të lexuar alternativat tuaja. You scared, Lewis. That's where you are right now. Nuk ishte dhe aq e vështirë, nuk ishte dhe aq e vështirë. Gjithsesi, na keni shkruar Ermali thot Liam Nelson. Fillimisht Ermali e ka Liam Neeson, por nuk është as Liam Nelson dhe as Liam Neeson. Armando thot Matthew McConaughey, Anna Brown po ashtu për McConaughey, Greta McConaughey, të thash apo s'të thash? Shannon Toby Maguire, Rhea ka shkruar Woody Harrelson, që është një super aktor, po ka një zë tjetër, ai nuk ishte ai zëri i Woody Harrelson. Edhe Arieti ka dhënë një tjetër alternativë, Spider-Man nga Matthew McConaughey, Ariana gjithashtu Matthew McConaughey, por ka sugjeruar që kjo pjesë mund të jetë nga Interstellar the movie. Natalia ka thënë për Matthew McConaughey dhe një tjetër koment thot për Liam Neeson. Ore sa quiz të dobët pas kam bërë. Sepse shumë përgjigje të sakta. Pra e kuptuat, besoj se përgjigje e sakt ishte Matthew McConaughey. Yes. Por kush e ka dhënë përgjigjen e sakt i
i pari Armando Husi. Bravo. Husa, më duket se Armando Husa. Okay, okay. Gabojmë. Armando Husa. Nuk ka problem, na kupton dhe do t'i komentojmë edhe në postin që kemi bërë për quizin që ta sqarojmë më tej. Armando, i cili ka fituar dy bileta për në Cineplex, kështu që Armando shijoje filmin. Absolutisht që po. Ndërkohë, sa i përket quizit të kësaj jave, kemi lançuar në rrjetin ton social Instagram Top Albania Radio. Mund t'na bëni aty like, të komentoni sa herë që ne kemi poste për The Movies, por edhe për programet ideja e tjera të Top Albania Radio, kështu që aty kemi postuar një foto që kemi zbuluar vetëm sytë e aktorit dhe ne ju kërkojmë ta identifikoni nëpërmjet syve. Nuk është edhe aq e vështirë, është një aktor sy blu, kështu që nëpërmjet syve besoj që është një detaj që ju kemi dhënë. Nuk do t'jetë dashje vështirë. Kështu që shikojeni, studiojeni mirë dhe pastaj komentoni për të bërë fituesi dy biletave në Cineplex, për të bërë fituesi quizit ton, por nuk mbarojnë me kaq ofertat, sepse kemi akoma edhe më shumë. A gjithë lajme të mira janë sot, po se në fund, mëshira për në fund, kështu që Black Friday dhe festat e nëntorit bëhen së bashku për të sjellë super oferta nga data 27 deri në 30 nëntor në të dy kinemat Cineplex Tag dhe QTU. Biletat e çdo filmi do të kushtojnë vetëm 400 lekë. Dhe pas një kosto shtes. Filma 10 Days Without Mom, Wasp Network, Lazy Come Home, Mulan, Tenet, Malasana 32 dhe New Mutants, Trolls World Tour, The War with Grandpa e të tjerë, të gjitha i gjeni në aplikacionin e përmirësuar Cineplex IL, sepse ka edhe shumë filma të tjerë, pra me pak fjalë të gjithë filmat në Cineplex nga data 27 deri në 30 nëntor janë në vetëm 400 lekë. Kështu që merrni telefonin nëpërmjet aplikacionit me një klik me kartën tuaj bankare mund të rezervoni biletat edhe nisuni. A mund të themi më shumë gjëra të mira se kaq? Por një lajm i keq është që ne kemi mbërritur në minutat e fundit të programit për ditën e sot me një rikujtesë që na dëgjoni edhe të dielën në orën 14 deri në 15. Pra në të njëjtin orar. Ndërkohë bashk do të jemi të premten e ardhshme. Deri atëherë shihoni festat e nëntorit. Shikoni filma të bukur dhe fundjavë të këndshme. Kalofshi bukur.